Një gjimnazist në shkodër ka përfunduar në prangat e policis, pas ju kap me armë zjarri në oborri në shkollës. Blut arrestuan shtetasin me inicialë rënë në 15 vjeqë bënuos në shkodër, zonës i klasës o dhjetë. Si pas policis të shkodërës, arestimi të ju bë pas ju kap në flagrans me një armë zjarri tip pistolet e markës Zastava, pa fisheke, cilë u seguestrua në cilësine provës materiale dhe do t'i nënshtrojt eksaminimi të mëtejshëm. Policia do të hetoj për prejardjen e armës dhe kushe ka pasur në pronsime erët. Si pas dëshmitarve, gjimnazistje kishtë armë në brezë, sa nuk ishte fishek në karikator, pas ju jo është vëretur nga bashkë mëshatarët, janë lejmëruar efektive të policisë të cilët më djeqarin, të mëritur kanë kontroluar 15 gjeqarin të cilit ju gjetarma. Materialet proceduriale ju referuan prokurorisë pranë gjukatës o shkallës o par shkodër, por veprën penale të prodhim dhe mbajtje pale e armëve luftarake dhe municionit.